Shoqata Apollonia në Greqi ka festuar 7-8 marsin së bashku me emigrant nga qarku i Fierit, të cilët punojnë dhe jetojnë në Greqi. Në një atmosferë festive në aktivitetin e titulluar Nostalgji ndër vite, zënja Elida Sopoti në fjalën e saj theksoi se në këtë veprimtari janë të pranishëm dhe mësues që vullnetarisht kanë dhënë një kontribut të çmuar për hapjen e kurseve të gjuhës shqipe. Gjithashtu, zonja Sopoti uroi të gjitha nënat, gratë dhe vajzat fierake në emigracion dhe vlerësoi kontributin e tyre të jashtëzakonshëm për integrimin në shoqërinë greke. Sot në datën 9 mars, Shoqata Apollonia, Bashkimi i Fierakëve në Greqi, feston ditën e 7 dhe 8 marsit, ditën e mësuesve dhe të nënave emigrante që punojnë dhe sakrifikojnë jetë për një jetë më të mirë dhe për fëmijët e tyre. Sot pjesëmarrja do të jetë shumë e gjerë nga e gjithë emigracioni, nuk kemi bërë përjashtime, pasi neve sot festojmë të gjitha gratë, edhe pse shumica janë nga Fieri, nga zona e Mallakastrës, e Lushnjës, e qarku tonë, por të ftuar kemi edhe shoqata, mikesha që na kanë ndihmuar dhe na ndihmojnë gjithmonë dhe mbështetja e tyre nuk ka munguar kurrë. Gjithashtu, në këtë aktivitet festiv të pranishmit i përshëndetit dhe sekretari i Shoqatës Apollonia, Suti Raj Hila. Surpriza e këtij takimi ishte pjesëmarrja e këngëtarëve të ardhur nga Shqipëria, posaçërisht për këtë aktivitet, Kozma Dushi, Liliana Kondakçi, Bashkim Alibali, Angela Peristeri e të tjerë, si dhe këngëtarët e muzikës popullore nga qyteti i Fierit. Në këtë aktivitet të bukur, vallet popullore të interpretuara me mjeshtëri nga grupi i vajzave të Shoqatës Apollonia krijuan një atmosferë festive. Në shenjë vlerësimi për kontributin ndër vite në Shoqatën Apollonia për mësueset, nënat, gratë dhe motrat fierake, u ndan certifikata mirënjohjeje. Në veprimtarin festive ishin të ftuar dhe shoqata shqiptare në Greqi. Quhem Suti Raj Hila, jam sekretari i Shoqatës Apollonia. Jemi mbledhur sot këtu në Paritha për të festuar festën e gruas, që në datë 8 mars jemi një shoqatë me aktivitet të plot. Sot është një ditë e shënuar për gratë tona dhe jam shumë i lumtur që ndodhem sot në këtë aktivitet kaq shumë.